Washingtoni paralajmëron se Rusia dhe Irani janë në bashkëpunim të afërt mes tyre, duke synuar një partneritet të plotë në fushën e mbrojtjes. Zëdhënësi i Këshillit të Sigurisë Kombëtare të SHBA-s John Kirby shprehet se Rusia po jep Iranit një nivel të paprecedentëm mbështetjes ushtarake. Sipas raporteve të dyja vendet po shqyrtojnë prodhimin e përbashkët të dronëve vdekjeprurës. Bashkëpunimi midis Rusisë dhe Iranit është në qendër të vëmendjes kohët e fundit, ku Ukraina akuzon Rusinë për përdorimin e dronëve iranian në sulmet e saj. Pasi fillimisht mohoi dërgimin e dronëve në Rusi, vendi i lidhjes së mesme më vonë pranoi se kishte furnizuar Moskën, por para nisjes së luftës. SHBA thekson se një partneritet midis Iranit dhe Rusisë për prodhimin e dronëve do të ishte i dëmshëm për Ukrainën, fshinjet e Iranit dhe komunitetin ndërkombëtar. Edhe sekretari i jashtëm i Mbretërisë së Bashkuar James Cleverly shprehet se Irani është nga mbështetjet kryesor ushtarak të Rusisë, dhe se marrëdhënia mes tyre kërcënon sigurinë globale. Shtëpia e Bardhë thotë se Rusia është duke u drejtuar edhe nga Korea e Veriut për artileri, por Pjenjani e ka mohuar diçka të tillë.